Kosova në bandit zi e komtare për shqiptarët e mbetur të vrarë në sulmin e të premtes në Gjermani, ku tre të rinjë ishin në rathë dhe nëndë viktimave, flamujt i të janë ullur në gjysëm shtiz në të gjitha institucionet në nderim të kujtimit të tyre. Presidenti vendit Ashim Thaci tha se dita e zis është për ndëruar viktimat e rëna në këta këtë dhunshëm. Në komentin e ti në Facebook, a i shprehu familjeve të viktimave në gushëllimet për humbje në të dashurve të tyre. Unë dhe populli Kosovës për për para tyre, përfundon komentin presidenti Thaci. Krahas tre viktimave Armela Segashi, Sabin Sula dhe Diamant Zabregja, Ministria e Jashtmeve ka konfirmuar se në radhët të lënduarve kanë qenë edhe dy shqiptar të Kosovës. Ata janë 14-vjeçari Beneta Dili dhe 24-vjeçari Lumnia Azemi. Fatmirisht të plagosurit janë në gjendje të rrezikut për jetën.